radhë të gjata të trimve dhe trejave që presin për të futur në ambasad për të marrë vizën e për të larguar. Shikoni që pamje të trishta, shikoni sa dëshpëruese. Ja një tjetër foto, prapë me radhë të gjata dhe kjo ka vazhduar për orë të tëra. Sa dëshpëruese mund t'jen këto pamje për familjet shqiptare, për prindrit e këtyre trimve që ndoshta për një kohë gjatë nuk do të kenë mundësin t'i takojnë fëmijët e tyre në mënyrë të përditshme. Qindra të rinj e të reja presin me padurim që t'largohen. Vajza e djem të rinj të shkolluar, e ardhmja e këti vëndi, si që duket edhe në këto foto, po ikin. Kjo është këmbana më e forte alarmit që ne mund të dëgjojmë. Profesor, mjek, inxhinier, ekonomist dhe intelektual të fushave të ndryshme, po kërkojnë strehim me punësim dyerve të Europës, sepse Shqipëria, e kapur nga krimi në kryet e qeverisë, nuk ofron më asgjë për ta. Këto janë pasojat kur qeverin e drejton një njëri që urren vendin e ti, që fokus të punës e ti nuk ka zhvillimin e vendit, por si të përfitoj pareshtur nga parat e shqiptarve dhe si të zgjas në pafundësi pushtetin e ti. Largimi masiv është veprimi i detyruar dhe i dëshpëruar që të rinj shqiptar ka ndërmarë për balë kësaj qeverie që ka shkatruar ekonomin dhe ka mbjellë varfri, që ka shkatruar sistemin arsimor për të shërbyer interesave klienteliste. Largimi është rruga e detyruar dhe e dëshpëruar e trimve shqiptar, pasi vendi ynë nuk ofron më asnjë siguri për qytetarët e tij. Përkundrazi, është kthyer në vatër të krimit të organizuar. Largimi në emigracion është rruga që po ndjekin shqiptarët, sepse kjo qeveri punë të ofron vetëm në fushat e kanabisit dhe në bandat e krimit. Institucionet janë kapur kokë e këmbë dhe mbahen peng nga kjo klike rrezikshme që drejtohet nga Edi Rama dhe që për qytetarët shërben vetëm dhunë e shkatrim. Shkatrim të pronës private, shkatrim të artit të kulturës, shkatrim të dijes dhe të mendjes. Unë sot dua të drejtohem veçanërisht të rinjve dhe trejave shqiptare. Të rinjve dhe trejave të këti vëndi. Është detyra jonë të kthejm shpresën në Shqipëri. Është detyra jonë të punojmë për vendin e ta ndjejmë sërish Shqipërinë si shtëpinë tonë. Ikja nuk është zgjidhje, reagimi po. Ëndra që shet çdo ditë Edi Rama është ikja e të rinjve dhe e mendjes. Shqipëria bosh është fantazia e tij më e shfrenuar. Revolta e qytetarëve është mangthi i tij më i madh. Le t'ja bëjmë këtë mangth realitet. Studentët ishin ata që me protestën e tyre madhështore në dhjetor, na treguan e mësuan të gjithve se ndryshimi vjen vetëm po ta kërkosh, e po të luftosh për të. Ndaj të mos e lëmë në mes atë që nisi disa muaj më parë. Të mos largohemi, për të bashkohemi protestave për të ndërtuar Europën këtu në Shqipëri. Faleminderit.